Përballja mes Rogertit dhe Selinës në dhomën e reflektimit ka marrë një kthes të papritur duke kaluar nga një tentativë sqarimi në zbulimin e një mesazhi sekret nga jashtë. Pasi Rogerti shfrytëzoi mundësinë e dhënë nga vëllai i madh për të thirrur 3 banor, Selin pranoi ftesën për të biseduar, por biseda u tensionua shpejt kur Rogerti i komunikoi asaj se loja e saj me Mirin ka falimentuar dhe se ajo ka humbur mbështetjen e publikut. Goditja kryesore erdhi kur ai zbuloi se kishte marrë një porosi direkte nga familja e Selinës përpara se të bëjë pjesë e formatit. Ti je edhe më poshtë se ne në votat e publikut, sepse shumë gjëra kanë ndryshuar që kur kam ardhur unë. Pse? Se loja jote me Mirin ka falimentuar dhe loja ime është nga mesazhi që kam marrë nga familja jote, a kupton? Sidomos motra jote për të bërë nuse shtëpia, okay? Është që ti nuk duhet të rish me Mirin. Këtë ta verifikon edhe vëllai yt, i tha Rogerti. Sipas tij, Selin është futur aq thellë në këtë strategji sa ka frikë të tërhiqet për të mos u dukur e dobët, ndërkohë që e këshilloi se ndarja nga Miri dhe loja individuale do ta bënin të dukej më e fortë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.